Udhëzimi i ri i Ministrisë së Arsimit tre lëndë në 6 orë mësimore, i cili synon revolucion në shkolla dhe mënyrën tradicionale, sipas ministrisë, ka nisur të zbatohet në numrin më të madh të shkollave nëntëvjeçare në Durrës. Nxënësit e pyetur në lidhje me këtë risi janë shprehur për televizionin Adrianet se në fillim të zbatimit të kësaj nisme ishin të paqartë, por me ndihmën e mësuesve të çdo lënde përkatëse, duket se tashmë kjo nisëm ka gjetur terren për zbatim. Deri tani jemi mësuar, jemi akoma duke u mësuar, na duket më efektive, ndonjëherë kemi dy tema, është çike ngarkuar, po besoj se do bëj efektin e vetë dhe do jemi më të mirë, më të mësuar, do i kemi mësimet më të lehta, pasi të gjithë nxënësit pyeten, nuk lën asgjë pa u thënë. Besoj se do jetë mirë. Vetëm kjo fakti që janë dy tema ndonjëherë dhe janë të ngarkuara, por besoj se edhe kjo nëse rregullohet, do të jetë më e thjeshtë për neve, se për shembull në gjuhë ne kemi 2 orë gramatikë është pak e ngarkuar, do pak më shumë përkushtim dhe ndoshta po të rregullohet dhe kjo dietë më efektive, por mirë. Ku janë vështirësitë që keni hasur më shumë ti përgjatë këtyre 3-4 ditëve që kanë nisur të aplikohet? Vetëm në gjuhë në fakt, kur kemi gramatikën që duhet më shumë kohë për t'i shpjeguar ata dhe nuk mund t'i mësojmë do të dyja me një herë, po të mësojmë. Më përpara nuk është se na ka dalë shumë koha, sepse ka qenë e shkurtër ora dhe merrni shpjegoni mësimin e ri dhe ato që na ngjeneshin i bënim detyrë shtëpie, por tash edhe çanta është më e lehtë, edhe është më mirë sepse na del koha të bëjmë më shumë gjëra në klasë. Tani që kemi filluar lëndet me nga 2 orë një lëndë, ne ndihemi që tani do mësojmë më mirë. Mirë, më pëlqen ky orari tanishëm, sepse nëse vazhdojmë edhe tani mund kemi të sigurt që mund të mësojmë edhe më shumë. Nisur nga ushtrimi i programit të ri gjatë këtyre ditëve, edhe mësuesit kanë dhënë opinionin e tyre mbi nismën e re, tre lëndë në 6 orë mësimore. Në fillim ne nuk e pritëm me shumë entuziazëm, sepse e morëm, domethënë çdo gjë e re që me zor pranohet, mirë po që të hënën ne kemi filluar, kemi bënë zbatim, dhe unë si mësuese matematikës jam shumë e kënaqur. Pse? Në qoftë se në 45 minuta unë nxitoja që t'jepja atë njohuritë e reja, sepse duhet bëja dhe ushtrime, tani e marë më qetë. Mirë po, ndodhe dhe fakti që dy tema janë dy tema të reja, edhe ndërkohë që nxënësit duhet të ngarkohen me njohuri të reja dhe duhet më shumë kohë. Mirë po, çfarë kemi bërë? Kemi mbledhur, i kemi rregulluar temat, që tema e parë tjetë pak me vështirë dhe tema tjetër tjetë në dispozicion të temës orës parë. Kështu që unë kam tani kohë, në mënyrën se si kam rregulluar temat, kam kohë të shpjegoj orën e parë e qetë konceptet e reja dhe në orën e dytë unë bëj ushtrime. Me fillimin e zbatimit të këtij programi, të kësaj nisme të re, brenda kësaj jave, kemi parë një ecuri të mirë. Kemi filluar të qetësohemi që ditët e para madje, sepse me bërjen 2 orë të lëndës së gjuhës dhe të leximit, sipas orarit të tyre, ne kemi marrë orë më qetë. Domethënë, na ka ecur përmbar kjo nisme re, pavarësisht mendimeve të ndryshme që pati si fillim. Edhe pse është një nismë e cila ka sjell përplasjen mes mësuesve të ndryshëm me drejtues të shkollave, mbetet për të thënë se këto janë vetëm ditët e para të zbatimit të saj. E ndër të tjera mbetet për të parë se sa efekt do të ketë zbatimi i saj në mbylljen e ciklit mësimor për këtë vit.